Nuk më rruhet fare as për burgun dhe as për spatin. Unë njeri nuk kërcënoj dhe po i them tani dumdumanit. Po pse ma palaco ka friki limeta nga burgu jut? Po i limeta nga burgu do t'a shpërbëj atë celul kriminale që është atje, palaco. Që të sqarojmë lexuesit që në fillim, siames ka kuptimin që mund të lindin dy njerëz me të njëjtin trup që ka dy koka dhe katër duar apo dhe dy duar. Ka variante të ndryshme të kësaj ndodhie filozofike e rrallë, por që është realitet. Ndërsa simbioza ka kuptim që secili njeri apo kafsh apo dhe insekt apo kafsh insekt janë qenie të ndryshme por që janë bashkë dhe ngjitur për të bërë ballë jetës apo gjallësisë. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi janë dy politikanë që kanë bërë historinë në këtë vend, me të mirat apo dhe me të këqijat e punëve të tyre. Peshore në pozitivitetit e përcakton historia e pas shumë viteve, sepse në kohë reale nuk e gjen dot peshoren se nga anon. Por retorika dhe sulmet e këtyre ditëve mes Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit si politikan, por në thelb janë bashkëshor të tre fëmijëve të mirë të edukuar, kanë sjell për shtjellim dyshime, por dhe një opinion jo pozitiv në anën e Ilir Metës. Ilir Meta ka qenë kryeministër, kryeparlamentar dhe president republike, postet të larta që nuk i ka pasur asnjëri në Shqipëri, as Enver Hoxha nuk i kishte formalisht. Ndaj Ilir Meta me sulmet e fundit ndaj Monika Kryemadhit, por jo vetëm, ka humbur pikë në publik. Natyrisht që Ilir Meta kaloi një sprovë të vështirë kur ishte president, sepse u ndeshi vetëm me të gjithë. As Sali Berishën nuk e kishte me veten në kohën që drejtonte Partinë Demokratike Lulzim Basha. Lërë se çfarë thot tani Ilir Meta për Sali Berishën se ishte i madhërisëm. Betejë e tij presidenciale ishte epokale, donse analistët e ftohtë gjikojnë si një luftë për pushtet, por në realitet ai mbajti ai sa mundi ekuilibrat e shtetit në kohën kur kryeministri Edi Rama kishte çdo pushtet. Por Ilir Meta ka një problem. Burimet që nuk duan të identifikohen për arsyet e tyre tregojnë se Ilir Meta ka një problem serioz me shëndetin. Në muajin nëntor përpak thon burimet sa nuk iku në botën tjetër. Por nëntori ka ikur dhe tani Ilir Meta është mirë, të paktën nga shëndeti. Ndërkohë paranoja e tij për çdo njerëz që i ri afër edhe nga Monika Kryemadhi tregon se Ilir Meta nuk është në ditët e tij të mira. E tham se Ilir Meta ishte student kur hyri në politikë, madje ishte shumë i ri. Kur presidenti kohës Sali Berisha e donte në burg, ai ishte pa eksperiencë kur u bë kryeministri i Shqipërisë. Bëri luftë me Fatos Nanën, her fitoi dhe her humbi. Pra me pak fjalë, ju rreq lëkura. Por në këto betejë ishte familja që mbajti ngrohtë dhe afër, ndryshe nuk do të mbjetonte dot. Ishte Monika Kryemadhi që e suportonte dhe e fuste frenat e dorës makinës së çmendur të Ilir Metës. Pushteti ishte i këndshëm, por nganjëherë të hadhe kokën, por Ilir Meta nuk ndaloi. Ai arriti donse nuk besonte as tek Saliu. Lojrat e politikës e çuan tek Edi Rama, që për hir të së vërtetës e bëri kryebashkiak në vitin 2000, por Edi Rama kishte një tjetër tharm politik dhe ndryshoi mënyrën e të bërit politik. Ishte më orator se Saliu dhe Iliri. Edhe tek Edi Rama Ilir Meta e hodhi guvatën dhe iku se filloi paranoja se Edi Rama do ta fusi në burg. Pra filloi të mos besoj më asnjëri që të bashkëpunonte. Nga babësitë politikës ai ktheu gjithçka në paranoj, edhe me ata që e donin. Ai i shikonte me dyshim se mos janë të Ramës apo të Saliut. Madje edhe kur ishte president, e kishte frikën se mos ja marrin LSI-n, e cila është krijesë e tij, por një forcë politike është bashkim vullnetar i njerëzve që kanë disa objektiva politike. Në momentin që ti dyshon te kushdo, nuk ka më interesa vullnetare politike, por aty ka luftë, bryla dhe paranoja. Dhe kjo që po ndodh me Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit është diçka që nuk të krijon përshtypje të mirë. Monika përveç si bashkëshorte e ka suportuar Ilir Metën në të gjithë jetën e tij politike. Ajo e mbajti LSI-n në kohën e vështirë kur kishte Edi Ramën kundër, bashkë në pabesi dhe të shoqin e shikonte me dyshim. Hetimi që ka filluar spak është hetim normal, përderisa ke qenë në politikën e lartë, do ta pranosh të hetohesh edhe kur ta bëjnë kastile. Ilir Meta nuk ishte përse bërtiste kundër Altin Dumanit, që flitet se është njëri pa korruptuar në të gjithë historinë e tij në drejtësi. Ai pra Ilir Meta mund të thoshte se ky është një sulm apo hetim politik, por unë do t'i nënshtrohem çdo hetimi si çdo qytetar i thjeshtë. Edhe kështu mund të kishte mbështetjen e publikut, publik i cili e shef tot dhe gjykon në kthjellësi. Ndërsa të nënkuptosh aq më tepër publikisht se bashkëpunëtorët e SPAK i kam edhe në parti dhe në shtëpi, e rëndon situatën për të. Disa thonë se kjo është një lojë e Ilirit dhe Monikës që të shpëtojnë çfarë të shpëtojnë nga SPAK ndaj të bëjnë sikur jemi në konflikt. Por nuk e besoj, aq më tepër se Ilir Meta ka shkuar tepër larg. Madje ka akuzuar Monikën si bashkëpunëtore të SPAK, ose më saktë, se ajo synon futjen e Ilir Metës në burg. Kjo është e rëndë, madje shumë e rëndë. Tani pyetja lind.
kryemadhi dhe Meta janë në simbioz apo mbeten akoma siamez apo të ndarë përfundimisht.